Bashkia e Tiranës hap tre shkolla nën vjeçare që Instituti i Higjienës vendosi të mbyllen për mosplotësim kushtesh. Një ditë para nisjes së vitit të ri shkollor, drejtori i përgjithshëm i shërbimeve publike në bashki, Taulan Zeneli, bëri të ditur faktin se shkollat Servete Maçi, Siri Kodra dhe Ahmed Gashi u janë nështruar ndër hyreve dhe janë gati për nisjen e procesit mosimor të këtij viti. Ndërsa përshtetet e komputimeve të mirëmbajtjes janë marrë masa për ato objekt, domthonë për gjitha objektet shkollore, por në veçanti për tre prej tyre, të cilat ishin mbyllur nga Drejtoria e Shëndetit Publik dhe Instituti i Shëndetësisë, përshtetet akon kushteve mjaft problematike që kishin ato shkolla. Aktualisht, këto shkolla janë, le të themi, kthyer në normalitet. Bëhet fjalë për shkollat Ahmed Gashi, Siri Kodra dhe Servete Maçi. Janë bërë punimet e nevojshme të mirëmbajtjes për një fillim të këtij viti shkollor në kushte sa më normale. Këtë fakt, drejtori Zeneli e bëri të ditur gjatë një inspektimi të kryer në shkollën nëntëvjeçare Skënder Caci. Shkollë kjo ku po vihet në zbatim projekti për sigurinë e nxënësve, i cili konsiston në vendosjen e kangjellave në anë të rrugës, pajisja me sinjalizim vertikal dhe horizontal. Janë bërë ndërhyrje për sa i takon mirëmbajtjeve të objekteve shkollore, si dhe të sigurisë së nxënësve në këtë shkollë. Aktualisht, siç edhe ju po e shikoni, janë duke bërë punimet e sigurisë në shkollën Skënder Caci, që do të thotë vendosje sinjalistikës horizontale e vertikale, si dhe instalimi i kangjellave, ku e bën të detyruar hyrje daljen e fëmijëve nga shkolla në rrugët kryesore. 24 shkolla do të pajisen brenda muajit shtator me sistemin e sigurisë së nxënësve në ambientet jashtë shkollës, nga 47 të tilla që ndodhen afër rrugëve kryesore.